Dy palve pra. Si e keni parë, sepse kjo çështje ka hapur një debat shumë të madh edhe në Shqipëri, përveç se në Itali, ka pasur madje edhe disa përpjekje për ndërhyrje, disa ndërhyrje duhet thënë të kryeministrit Rama. Vetë Ranucci e ka pranuar se e ka lezuar në formën e presionit edhe telefonatën që kryeministri ynë i ka bërë drejtorit të Rajit. Ju si deputet që i ati vendi, sigurisht edhe si qytetar, e shini si shqetësuese këtë ndërhyrje? Meloni dje gjithashtu ka sulmuar Rajit dhe programin. Ma io credo che quando si attacca l'informazione sia mendoj se kur sulmohet informacioni është një fakt i rëndë, shumë i rëndë. Kur po themi kryeministri një vendi të rëndësishëm si Shqipëria i lejon vetes të telefonojë një program, një pra drejtues një televizioni publik italian për të protestuar në këtë mënyrë, në mënyrë jo të zakonshme, po themi, për një sër lajmesh që një program, një transmetim, pra po komunikon, kjo, them, është një gabim shumë i rëndë, është një çështje shumë e rëndësishme. Do të ishte po aq e rëndësishme dhe shumë e rëndësishme edhe kundërta. Do ishte, po themi, edhe tmerrsisht e rëndë nëse Rama do të ndërhynte mbi gazetarë shqiptarë për të përpjekur të erësonte pra informacionin e lirë. Unë mendoj dhe qeveritarët tanë duhet së pari të njohin lirinë e shtypit të gjithë gazetarëve, të gjithë gazetave, medjave, sepse informacioni i lirë është një nga çështjet themelore. Është një tull, po themi një gur i rëndësishëm themelori demokracisë dhe nuk mund të shmanget nga kjo edhe informacioni i lirë, sepse kështu trajtojnë qytetarët dhe qytetarët nuk duke ditur gjërat pra mund të krijojnë dhe gjykimin e tyre. Për të rikthyer fakteve të reportazhit të Report, aty bëhen denoncime të forta për kryeministrin Rama dhe për shtetin që ai ka ndërtuar gjatë qeverisjes së tij deri tani, si një narkoshtet përmendet aty me fije të cilat kanë ndikuar deri edhe tek marrveshja për emigrantët me Melonin, si një shtet ku mungon parimi check and balance. A përbëjnë shqetësim këto fakte për ju si deputet? Ma i fatti sicuramente këto fakte patjetër që përbëjnë një shqetësim të madh, sigurisht, si gjithë faktet që kanë të bëjnë, po themi, shtetet e veçanta dhe njerëzit, kur ka akuza kaq të rënda, sigurisht që dokumentohen dhe sigurisht që provohen. Po, sigurisht që ka një presion më të madh të pushteteve, po themi, kriminale, të karteleve të mafjes që janë të lidhura me narkotrafikun në mes dhe kjo është një dhënë qendrore rëndësishme dhe që ka një interes nga ana e këtyre pushteteve kriminale edhe kundrejt, po themi, tenderave të mëdhej dhe të rëndësishëm publik. Ne në Itali dimë diçka, sepse nuk ndodh shpesh, po shumë herë ka ndodhur këto gjëra, domethënë që të ardhurat nga narkotrafiku hidhen pastaj në menaxhimin e palishëm të tenderave publik. Megjithatë, zoti Zarati, si kryeministri Rama, po ashtu dhe Giorgia Meloni, kanë deklaruar se si ky dokumentar i emisionit Report në Rai 3, po ashtu dhe gjithë përpjekjet që janë duke bërë opozita në Itali, janë dhe vetëm për qëllime politike për të goditur Giorgia Melonin, e cila dje e konfirmoi më në fund atë çfarë thuaj prej kohësh se do të jetë pjesë e zgjedhjeve europiane. Kush po godet kë politikisht? Ma guardi, c'è il presidente Rama. Në qoftë se kryeministri Rama kërkon legjitimimin e pozicionit të tij politik nëpërmjet marrëveshjes me Meloni, nuk e besoj se do shkojë shumë larg, sigurisht, sepse është krejtësisht shumë e dukshme, e hapur. Besoj për të gjithë, jo vetëm në Itali dhe në Shqipëri, por edhe në Europë, që kjo është thjesht një propozim, ky është një propozim për ata që kanë zbritur në terren, po themi në fushë për të hedhur pak hisë syve të tjerëve, për zgjidhjen e problemeve, për zgjidhja e problemeve e vetmja dhe më e mirë është solidariteti. Pra, unë nuk
besoj që jo vetëm që Meloni është përpjekur ta zgjidhë këtë problemin me marrëveshjen e Ramës, po edhe Rama po përpiqet të bëjë po ashtu të njëjtën gjë. Ashtu sikurse informacioni i lirë është një element themelor i demokracisë, një tjetër element themelor është edhe liria e opozitave që duhet të dinë të kritikojnë, por edhe të shikojnë, të kërkojnë pikat në të cilat ka gjëra pak të qarta. Dhe në këtë marrëveshje më duket se gjëra të paqarta ka shumë. Dhe ju thatë që nuk do mund të shkohet larg nëse vazhdohet në këtë formë. Dhe kjo është pyetja ime, cili është fati i kësaj